Ajde, race kese, jo, të regoju në qefin. O, Patrino, po pëmqu nga mrapa i kines, o, Patrino. O, Zunjo, po pëmqu me shotgun për po di granat, që e të po? A, jo, deputa, te lo mostro jo, kavron! Hasta la vista, baby! Hasta la vista! Kush po mëgjun, mor? Kush po mëgjun? O, Patrino, Zulio, kush po mëgjun? Nuk jemi këtu! Kena i kja shtetit! Ha, ratë se kesjes, lënë me boj loj rahat. Përshëndetje. Wow, përshëndetje. Më falë për shqetësimin, a mund të futem? Keni shumë që prisë një rëpt? Aj sa më latë ju të prisja. Pa tjetër, s'kemi asgjë kundër futjes, futë rëpt. Wow. Kush është kjo? Wow. Jessica e Vjenës. Ta shite një ofa rëpt. Si jemi Jessica? Nuk jam Jessica. Nuk je Jessica, këthëm pak të qëfë? A, të kërkoj shumë djesë. Po si jemi Lolita qëndrës masajëve? Mashallah, si që ke borë. O, zotri, nuk jam Lolita i qëndrës masajëve. Jam këmshia juaj. Këmshia? Po. Po që kemi me këmshie? Mirë, faleminderit. Po që nesë në është përplasur asë njerë bukuria juaj me shikimin tonë, ropë të në lagje? Në fakt asun s'ju kam parë, po më sugjeruan të vitek ju. Bravo, shumë falimder, super. Je sugjerimi më i mirë që kanë bëhë këto 3 ditë e fundit, ato 2 parët kanë qenë vari lesht. Hajde ullu, ku do të rrimë këtu, apo të shkojmë lartë të dupleksi? O zotri, qa e duke folur, unë kam halë. Që halë i kemë shoqe? Ne s'kemi asgjë kundër zgjidhjes së halëve, mjafton që të paguen clearing. Nuk kishte fare për të qeshur. Po unë kam një halë dhe më sugjeruan të vit tek ju të ma zgjidhni. Kam humur djalin tim, birin tim, dhe nuk jam fare mirë. Qaj të folë, me shoqe? Po kjo që ka problem serios, po nësë jemi rajoni policis, me shoqe. Po kam qënë edhe në polici, po prisja ka ishtë ditë, më tha nuk gjejmë do të zgjidhje, dhe më sugjeruan të vit tek ju. Ju lutem, më bëni derman. Qaj të folë, mërë? Po kush jo a ka marrë djali, më sa ka ndosi, që po ne jashajmë gurmazin, mërëp, ne e bëjmë me kërcujnë Apollonin me kokë poshtë. Në sigurima ka marrë në një ilaqës. Në një dit do i ke dhënë në një top për të luajtur, në një dit tjetër do i ke dhënë e i biskot, se i ka shumë qef biskota. Dhe ja, ma morën, vëroj, nuk është më djali im këtu. Qëtëso, mësë mërzit. Nuk jam mirë. Mësë, po mëse maj, është mirë të nëzjerë, shumë, kur të vjetë nëzjerë. Bravo, se të soni, do një pakuj, rëpë që sjellë pakuj. Po, falim dirit. Po, jo, t'ja sjellë në tani. Dhe mund të maja përsh pak telefonit të lutën se ma kanë bajt në polici dhe duhet marë mamin. Ja, një sekund, urdha. Falim dirit. Ja, sjelluj të ashirë. O, ma, unë jam unë, më kanë marë Gjimsin, po, qenin tim, nuk e di ku është. Kam shkuar në polici, ku nuk kam shkuar, dhe të vetë senteri, po më kanë sugjeruar për një zotri këtu, në një komshi palatit, dhe më thanë që kë nuk njef. Dhe kam pak shpresi do ma zgjidhi, po e mirë, se të them unë. Se të soni, do të gjem djallin rëpë të motët, më se vrit me na uj. Po e qa është kjo? Së përdorim uj në shpirëp, ne vetëm shampanj këta. Po mirë. Ta shi. Wow. Të pëlqev ujë, e? E mirë ishte. Atëherë, shoqe, më thuj pak. Foto, s'keni djalit, se ju kanë marrë telefonin, the? Jo, nuk kam të foto. Dakor, do më trekosh detaje. Mosha, emri, s'ja ka vesh momentin kur ka hum. Po, emri në ka James, është 9 vjeqë. I kam blerë një bluz nga interneti, ka veshur atë, i pëlqejnë shumë biskotat, vdes fare, a, dhe ka dhe një varësit të varë me emrin e ti. Sa e të forë, mërë, pas këni lastu pak djallin, rëftë. Po një e kemi. Dakord, po s'ki më rëk, do të zidhim shumë shpet, s'ka shatë, do të me zidh djallin. Alo, hermano, ke pasa? Resto jo, shiko, fenomen, do flasësh me atë kinesin me hakerin që njofim dhe? Po,
Ai tash do të na bëj të pamundur, do lidhemi me atë si futin që kemi në CIA, na duhen pamjet satelitore të orëve të fundit se ka humbi një fëmijë rrëft. Po do ta gjejmë se kemi komshie leporushe seksi këtu rreth. Po, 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 ta dimoj. Më fal, fëmijë nuk mund ta quash 9 vjeç, po kemi kaluar kaq shumë gjëra në jetë. E vërtet, vjeç, e vërtet. 9 vite. Kur më doj kur kam qenë vet 9 vjeç kena thyr kom me shkopa bejsbolli, nuk ka problem. Jo, un e kam të qetë kështu. Më fal, ky po babain, ku e ka babain ky fëmia? A, nuk e kemi njohur babain. Po si pse, çka keni qenë pir? Jo, e që lidhje ka kjo, që po thua njërë? Ne, se vërëlesh, nuk më intereson jeta personale, shu që rëndësi ka baba është ajë që të rritë, jo ajë që të ka borë. E, vërtet. Falë, pra ju i një beqare, apo jo? Po, nuk kam gjithër akoma njërë ju në durë. Po, s'ke kërku asa duhet në lagje, pra daj. Alo? He, e zjetë? E zjetë? Je i madhër, të rosh, më ka gjithë të relapsin që më kishë humë djenë. Po, falim derit. Por jam në stres. I sekund. Alo, he, që e të folë, ku ishte? Po, shaman se e kam dhuratat të nazën, rafshë, masil shpi. Më falë, e le përsh, ja se po merë kënezi. Hermano, ke paso? E zetët? E zetën. Qaj të folë në lushnje? Po së në lushnje, morë? Ska problem në asidhur gjendërëpt. Varin lesh me helikopterë, sa shkoj fatura? 38.000 euro, baba në amytën të kinesërëpt. Jena lëshur në Covidin të ashtin në degenerullë. Hajtë, ska gjo, varin lesh, sile, se kena të mirë këtë lepurushin. Hajtë. Dhe gjo, 38.000 euro nuk i kam. Masil me fugonë se ska problem fire, në si ka që e gjetëm, nuk ka gjo. E dashur lepërushe, shiko, këto për neja lek zepi, më kupton? Për ne e rëndësi ka që deri të në kthejet me derë, më kupton? Për shembul? Po, për shembul, po me ndosha, unë jam shumë i apasionum pas eksplorimit të horizonteve të reja, për shembul, në dhomën e zhumit, ka... Dhomë zhumi? Jo, e kam sensin që jam gjithmonë, kam qeni apasionum pas implementimit, të metodave të reja të komunikimit pa zë, për shembu. Ka rast edhe me zë, po kryesisht pa zë. Ku këtu? Për shembu, për ta bërë më qartë, komunikimi pa zë, për shembu, ka rast e ku ka prekje, do më thënë, kuantike, që ka të tipit, ose më varët, si më së rast, më kuptonë. O, zotri, nuk e di me këpo më gatronë ti mua me lolitat gjësikat e tua. Unë, po të them për herë të fundit, kam nevoj për këtë nderë, nëse do ma bën, nëse zdo ma bën prapë. Ta bëj prapë, mërë? Po. Qash? Qash, këtë shumë. Ta bëj prapë. A, si gjohë, më së vritë me, gjithë të gjohë, do shkëjë si pas planë. Këtë këmë, bëllë derë. Hermano! Espinoza, ke paso? E gjithëm, Hermano! Bravo, ju lodhi shumë. Ja. E thira me të biskota. Bravo, zikas, bravo. Je shumë i mirë. Ke dy ditë pushim, vetëm mos thithë shumë. Se të bëndëm. Kam shku një në jërë. Po, gjithëbojnë. Mos thithë. Iga. Mos thithë dhe mos jepë makinës. A pëtë herë. Alo, jonë. Lepërush. Ha. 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 Po, herëri. Për shnet e mami në budalë. Po që mami e mami, thot, po që mami e mami. Por e kush është ky? Një sekundë, që co të jërë se ti ke pishu muj, që co pak atërë. Mos ja vëre mamit se është në shok nuk i besohet që t'ka gjithë. Zdo zjo shkoj si pas planit, kena lon lesh me ty, 38.000 euro, do t'jerë shumë mirë njohës. Më faqë si thristin ty? Një Instagram apo një të realere? Si thrasin në banjo, në banjo. O, në banjo, në banjo më thrasin heri, barom heri, keq njërin. Po sa shpet e ndrove dialekti një dit, ke që ke humon fenomen, varilesht. Ore, ku është Jamesi im? Jamesi? Po. Jamesi po lot bijoz, ja ka valuar me bijoz. Ore, Jamesi im e zi kap topin, si po luan bijoz. Fali sekund, nën vjesë. Ka fillu kazinot, 9 vjes? Jo vetëm kazinot, ere, po lek me fajde, loto,
poker, terari, terari, terari. Po sajtë, po ju se keni ratë se kje se mërë zingatë. A vashë, se kam ratë së pastër, nuk e di unë për ratë së keqë, në është a shky. Në fakt e kam fjallën për Jamesin tjetër, vlajnë tim se jemi binjekër. Saj të folë, po ti pas e dy fëmijë më shoqe, ky se ka i madhi. Do më thënë i madhi se ka bo zelos, se ti do më shumë të voglin, dhe i madhi pas a rëmbyt voglin, se me të caru ty, apo jo? Por e më falë një sekondere, vlare. Po që është kjo vla që ka rëmbyr këtë vlajnë tjetëre, edhe pse duhet t'je mu në mes të i rëmbimi vlezrish e moqët nga kontrëstrajku me rëmbyete, po pse më rëmbyete i lirë meta, a mund që më rëmbenjëre? Duket se e kuptova. Ta se kanë familja e Lirmec. Ta pas kanë probleme me pronat. Ky se ka mërzit pas ka ik vetë nga shpia, se s'ka faj, se api pronat. O shoj, se pëse më gatronin halle familjare me fenomen. Ore, ku e kam Jamesin? Ku shë shky? A ky ma ka marë Jamesin mua? Po jo me ky është djali, ja ku e ke dopt, me plus bleme në internet, me varë se që shkuj James dhe e kanë marë me piskota. Ore, që a thuare, unë nuk kam fëmi, o më kërkoj qenin tim, Jamesin. Qa ben? Më falë ju, që po kërkoni? Qenin tim. Qenin? Dhe qenje pas ka emrin James? O, shqiptarë. O pasarësit e Skënderbeut, sa pëllullë këtë vend, ka një populli për lesh arapi, po a kanë maru emrat e kafshve, Koko, Reksi, Popo, Gjigi, se duhet t'ja vini emri Sedi James. E ka Gjigi shkurt. O ratë se kese, 38.000 euro me zeti copë Sedi. O, mu nërgoni direk nga shpia ropë, se dojo montoj zepat me granata që shpërthejnë pusrat në përshpi. Mu nërgoni me sekonde nga shpia si ushava kërmasi. 38.000 euro me zjeti senera. Orë, kush je? Komshia. Sa donë? E, s'ma gjete sot qena, do ma gjesh nesër? Jo vetëm senin, po do gjenë kretë pëmën e familjes nesër, hajde. Vetën qeni, nuk ka problem. O, po s'ki më rak, hajde. Ta zhej unë rëpët. Pu, 38.000 euro. O, të thash, hajde nesër, shoqe. Po, vlare. Ke një banjo këture. Jo, s'kemi banjën edhe, jesim të avanë. Po, qaj të fono. Ke një pikë dy sekundat më lërgosh nga shpia ropë se ta shava kur masi, ta futa fisheku të tu, kretë ka i katorë, ditë për jarë! S'kam nevoj për banjo vlare, mbarova punëri!